Shikues të nderuar, përshëndetje. Takohemi edhe në këtë javë në kuadër të emisionit Open. Jemi në muajin nëntor, muaji që shënon festat të cilat kanë vullosur fatin e shqiptarëve. Është festa e alfabetit, është festa e flamurit dhe gjithmonë përkujtohemi në këto festa për të kthyer prapa tek Indi Komtar. Sonte në studio kom një njëri të veçant i cili ka shënuar, ose më mirë thënë është një zë i cili flet për tej kufive të Macedonisë, një zë i fuqishëm, i suksesit, që na bën krenar të gjithë neve që me fuqitë e suksesit dhe prapa vetes kat Indin Komtar dhe gjuhësor të gjuhës shqipe. Pra në studio kemi zotin Jeton Selimi, ekspert i sjelljes dhe psikologjisë së suksesit. Më duhet ti lexoj këto thënie sepse ne nuk kemi mësuar, domethënë me këtë termin të folurit. Mirëmbrëma dhe mirësinë erdhën në studio tani. Mirëse ju gjeta. Pyetja, domethënë që imponohet vetvetiu në këtë kohë, domethënë kur je arrin majë suksesi, duke qenë libri më i shitur, e kemi thënë këtë edhe në emisionet paraprake, duke qenë se në këtë emision do të flasim edhe për sukseset e tjera që keni arritur brenda këtij viti, ju ka ndihmuar apo ju ka tërhequr mbrapa ajo të qenuri shqiptar? Më ka ndihmuar. Po gjithashtu në disa aspekte të tërheqim mbrapa. Kur vjen te ana e suksesit, çdo mund që vindohet njeriu që vindon të krijojë një sukses, i ke anën pozitive dhe anën negative. Imponohet këtu pyetja, sa është e rëndësishme ruajtja e identitetit kombëtar dhe gjuhësor? Tepër e rëndësishme. Çdo njeri në botë i duhet një identitet. Dhe ajo është e rëndësishme për shpirtin e njeriut, për trupin e njeriut, për mendjen e njeriut dhe gjithashtu për funksionin e njeriut në një vend. Për shembull, për ne, për kombin shqiptar, është tepër e rëndësishme ne si shqiptar anë mban botës, ta mbajmë identitetin tonë dhe gjithashtu të zhvillohen si njerëz. E thoni këtë ndërkohë që, domethënë, nga ndonjëherë kur mri njeriu majë suksesi nuk dëshiron që të identifikohet edhe me gjërat të cilat nuk paraqiten në dritën më të mirë, domethënë në nivel ndërkombëtar. Jo, besoj në atë sen. Besoj se njeriu kur është i suksesshëm, nga ana tjetër ne duhet të luftojmë më së tepërmi që të tregojmë suksesin tonë dhe që të tregojmë identitetin tonë. Se me sukses, pa marrë parasysh prej cilit vend po vinë. Ne kena njerëz që bëjnë një gjëra të likta dhe kena njerëz që bëjnë gjëra shumë të mira në botë. Neve na duhet më së tepër mi shqiptarët në botë që janë të suksesshëm, të kenë zërin edhe më të fortë. Që gjitha gjërat që i kena pas deri tash, i kena pas një shtypje të madhe nga ana e identitetit tonë, nga ana e kulturës tonë, nga ana e zhvillimit të shqiptarit në trojat tona, tash ne kena një mundësi që ta tekalojmë këtë vështërsi dhe të japim faqen që identiteti jonë është në botë, se kena shkrimtar, kena shkenstar, kena doktor profesore dhe kena shumë njerëz të famshëm në botë që ende vendi jonë nuk është duke ditur se çfarë pune janë duke bën në botë. Duhet të ndalem edhe pak në këtë segment dhe më pas do të flasim për gjërat dhe sukseset që keni mbritur brenda një vit e sa që si kemi pasur në emision. Ideja është kjo, në këtë kohë, do më thënë të globalizimit, si kurse identiteti zhbëhet, zhduket, gjithnjë më pak ajo shtresa sfiduese që është, por të shqiptarët kjo ruhet me shumë kujdes. Ma dje do të thosha dhe me fanatizëm. Si e shpjegoni këtë nga këndi një psikologji, ekspertit të psikologjisë së sjelljes? Të shqiptarë gjithmonë, do më thëmë punën e parë që të regojnë, thënë, hej, e dinti, unë jam shqiptarë. Gjdo njeri e ka identitetin e vetë, por si kryojt identitetit duhet me pyetjen. Dhe identitetin jo në kryojt prej momenti që në lindë në këtë botë. Për shembull, për ne të shqiptarët, shqiptarët i kena disa vlerat shumë të ndryshme prej popullëve tjerë. Në përmes gjenerateve të ndryshme dhe në përmes të mësimeve në shkollë, në familje dhe gjithashtu të rrethinës tonë, këto vlera i mësojnë për një moshë shumë të vogël. Dhe pa marë parësisht, a mbetësh në troje tonë, ose shkon në botë, këto vlera janë në vedien dhe në vedien e njëriut. Dhe kam momente në jetë dhe kam pas momente në jetë ku me të vërtet kam qenë tepër i lëndum të them se jam shqiptar.
për shkak se krimeve të ndryshme që janë bënë nëpër botë në emrin e shqiptarëve. Por kur njeriu në vetvete i tekalon disa sfida të mëdha dhe edukon mendin, atëherë ti bëhesh tepër krenar për atë gjë që je. Dhe për mua nuk jam atash anë mban botës me punën time edhe në librat e mia gjithmonë shkruaj për ardhjen time dhe e kam bajt gjun edhe pse nuk kam jetuar në këtë shtet mbi 27 vjet tash. Tani do të ndalemi tek ajo që është sfidë, është pak derisa përgatisnim këtë emision, në celular ju erdhi mesazhi se emisioni dokumentar i cili pritet të shfaqet veçmë është duke vjelur çmime ndërkombëtare anë mban botës. Bëhet fjalë për një emision dokumentar që është paksa më i pazakont. Në formë të drejtë për drejtë ju le mos them pacientët, po njeriu të cilin ju e keni shëruar nga kjo dhëmbja e kohës moderne, le të themi, më thënë, është autori ose, le të themi, protagonist kryesor i këti filmi. Le të flasim nga e para, si lindi ideja, qëfar përmban emisioni dokumentar apo filmi dokumentar, sepse bëhet fjalë për një film të luajtur dokumentar. Dokumentar si quhet Living My Illusion, të jetojmë një iluzion. Dhe ideja lindi prej momenti që dy klientët e mi që kanë kompaninë më të madhe të teknologjisë në Londër, më thirën për ndihmë që ta marrim kompaninë të qojmë prej 1 milion euro deri 10 milion euro. Dhe më pruan të shofi psikologjinë edhe biznisit dhe të gjitha proceset e biznisit. Por tre muaj më avant, e pash se problemi nuk ishte të biznisit dhe problemi nuk ishte të sistemat e biznisit, po problemi ishte të pronarët e biznisit dhe që ka ndodhështë në jetën e tyre private. Dhe pre aty momentit fillohet të punoj së bashku me biznisit dhe timat e biznisit, por gjithashtu me pronarët e biznisit. Dhe gjatë saj periudhe shumë gjera ndodhën të pronarët e biznisit, ata u frymzuan vetë që të inqizojnë gjdo sesion dhe të kryon një dokumentarës që të mundet të kem një influencë në botë që të ndihmojnë njerëzve tjerë që shkojnë në për... Të ndalemi edhe pak këtu. E përmendët, e diskutuam edhe dje gjatë për përgatitjes e emisionit. Thjesht, thatë sikur të ishte një kamerë këtu për t'ju inqizuar, unë jam duke ju bërë një terapi. Korrekt. Nuk ndoshta jo të gjithë njerëzit janë kaq të hapur, domethënë që jetën e tyre, mangësitë e tyre të thuan. Ju flisni për njerëz të cilat janë me influencë në Londër, që kanë një biznes të suksesshëm. Pse ishin ku ndodhi ai kliku që ata thanë, aha, le të jetë këto defektet tona shembull për tjerë se si nuk duhet të veproj. Qoftë ndaj bashkëshortes, fëmijëve, punës, si lindi kjo? Dituria dhe vedia janë dy rrugë të ndryshme. Në momentin që njeriu e kupton se si trupi, mendja, shpirti, zemra dhe emocionet bashkëpunojnë, e lëron vetvetes një liri që friga të shëndrohet në dritë. Njeriu që nuk ndan atë që ka në vetvete, nuk e ndan për shkak se frigës dhe për shkak se paragjykimeve, si do të perceptohen nga të gjera dhe të gjitha këta si do të përcaptohet vrin prej ardhja, vrin prej frigës në vetë vete që e kena. Dhe një njëri që te kalon këtë dhe kryon një bot të re në vetë vete, nuk ka frikë atë që e ka në vetë vete. Dhe si zakonisht ne nuk jena mësuar të kena një psikolog ose të kena si një trajnues ose coach ose një terapist që të mund të bisedojmë nëse si mendja edukohet. Si zakonisht ne edukojmë mendën në atë mënyrë që nuk është e shpërblyeshme për jetën tonë, për suksesin tonë. Për gjithmonë jena duke i mbajtur disa vlera që janë të imponuara në vetë vete. Dhe gjdo njëri ka vlerat unike. Ata që janë duke në ndjekur, sigurisht ju bëhë në përshtypje pytja. Bëhet fjalë për një film dokumentar, njerëz të cilët ju kanë angazhuar që të rrisin biznesin ose ata 10 fishojnë biznesin, çfarë ndodhi? Do të thonë ne kam iden, por tuaj zbulojm hap pas hapi. S'ka problem se ky është. Ishin skeptik një herë? Po, po saqërisht gruaja e... E dija. Po saqërisht bashkëshortja e klientit. Dhe, paguem diko që na i thot gjëra që ne i dim, apo? Ishte ndë një përgjegjë? Korrekt, ta janë gjëra që i dim, por është bashkëshortja e klientit që ajo vjen për një familje që janë të gjithë të shkulluam.
dhe ajo s'ka pas asnjë far kontakt me një ekspert, jo veç të sjeljes, por gjithashtu të shërues nga ana e bioenergjisë. Dhe me 30 vjet duke punuar me shumë njerëz, në momentin që e takova, e pash një grua që është tepër e orientuar nga ana e biznesit, e fokusuar, tepër pedante, e ka kontrol në vetvete, në biznes, çdo gjë ishte cakum pakum, si thonë te ne. Dhe pyetja është, çfarë do duhesh të ndihmosh në korrekt, por syte asaj më treguan një vetmi të veçantë, më treguan një ankth të madh, më treguan një frikë të madhe dhe më treguan se është duke vuajtur në shpirt. Momentin që jena takuar. Edhe pse rrethanat, nëse dikush e preditares mbrenda të shtëpisë, çdo kush të mendon e kjo është stili jetës që çdo njeri, çdo mashkull, çdo femër dëshirojnë ta krijojnë. Dhe këta të dy e kanë krijuar për 12 vjet. Por në shpirt ishin të vetmuar të dy. Nuk ishte më dashuri, nuk ishte më dritë të zemrës në dy njerëz që ishin tepër të suksesshëm. Atë pak fjalë u doni të thoni se gjërat nuk funksionojnë edhe atëherë kur mendohet se funksionojnë në formë perfekte. Jo. Kur duket se funksionojnë si or? Si zakonisht, nëse nuk ke ndonjë ekspert të bjerë vëmendjen në një problem që ti nuk e shef. Si zakonisht ne krijojmë rena që në vetë vete kryon të vërteta. Dhe ne e mbulojmë të vërtetën me rrenë, dhe në kohë ajo bëhet e vërtet në vëmendje dhe jo vëmendje. Psikologët të thonë se mashtrues më i madh i njeriu të është vetë vetja. Korrekt. Dhe pastaj vendosni që të inqizoni filmin. Klientët e mi u inspiruan nga kjo ana, se filluan të kuptuan të gjitha problemet jetësore që deri tash i kanë mbuluar, filluan të dalin në shesh. Dhe gjatë kësaj rrugës, shumë shërime u bën në trupin e gruas të klientit tim, dhe gjithashtu ndryshime ndodhen në biznis, tepër ndryshime. Edhe pse një periudhë, 6 muaj periudhë, kur ishim përse tepër me duke bë sesione, dhe të gjithë sesionet ishin inqizuar live. Kishte pak ndryshime. Por me kohë këto ndryshime e forcuan edhe kompaninë, por gjithashtu e forcuan njëri tjetrin dhe erdhi momenti që ata të vendosin në vetvete të ndahen. Dhe të ndahen me dashuri, e jo me ligjë dhe me gjëra që shumë njerëz në botë kanë tepër keqësi që mund të jetojnë një personi që kanë kaluar 10 ose 12 vjet, të them faleminderit, unë vazhdoj rrugën time. Dhe e gjithë kjo pastaj montohet ose vendoset si një film dokumentar dhe konkurohet në festivalet më prestigjioze botërore, të cilat do të na i numëroni, madje duke marrë dhe çmimin e parë, çmimin e artë, si mbriti këtu. Fillimi i dokumentarcit, tre gjëra në dokumentarci kena. Një është kur njeriu nuk e fol të vërtetën. Dhe që ka ndodh pasojat e njëriut që nuk e tregon të vërtetën. Kjo është shtylle pare e dokumentarcit. Dhe në gjithdo pjesë të dokumentarcit të tërkon në një form që vedia jote të shofe atë në vetë vete kër e shof dokumentarcin dhe të reflektone në vetë vete se ku je me jetën tënde dhe ku je në vedien tënde se sa e realtje me vetë vetën dhe se e realtje me një njëri që i tua të dua. Dhe në jo vesh me njëriun që e kje partner, po me fëmit, me familjen, në pun, dhe me çdo njëri që e kje komunikim. Kontakt brenda të orë ditës. Korekt. Gjë e dy që me dokumentarësin e bisedojmë, është gjë që çdo njëri në botë e ka. Dhe me thonë kur vinë krizat e moshës së mesme. Dhe krizat e moshës së mesme kam pasoja të mërshme në gjithdo njëri. Në e definot cila është ajo pjesë? Midlife crisis. Në Shqipë, besoj se në gjithë në Shqipë është krizat e kohës mërshme. Edhe psikologët botërore kanë vërtetuar se sa ndikim ka krizat e jetës së mërshme, dhe me thënë një rjë kër vjen moshën 35 vjeqare dhe moshën 50 vjeqare, si zakonisht femrat e të kajlojnë këtë ma shtetë. Por të mashkull, kjo mund të zgjasë deri 10 ose 15 vjetë.
dhe kur një mashkulli shkon nëpërmes krizat e shkollës e jetës së mesme, bën shumë ndryshime në vetvete. Edhe pa vedije gruaja nëse janë në një marrëdhënie, ajo do të infektohet me këtë virus të krizave të mashkullit ose mund të ndodhen nga ana tjetër grues. Dhe mashkulli të infektohet nga krizat e jetës së mesme prej gruas. Por në botë, shumica e njerëzve nuk din se si të komunikojnë me vetveten në këto kriza dhe nuk e kanë diturin që mund të kalojnë këto sfida që ndodhin gjatë këtyre krizave, se mund të jenë ndikim në shëndetësi, mund të jenë ndikim në marrëdhëniet personale, në seks, me fëmijët, në biznes, si lider. Do të thonë, ndikimet janë në të gjithë sferat e jetës. Afektet fuqishme që... Korrekt, të krizave. Dhe pjesa e tretë është, do të thonë, një problem gjithashtu botëror, se dashuria si dashuri, nëse humbe dashurias, shumica e njerëzve në botëror me statistika, afër mbi 57% të njerëzve në botë ndahen. Por ne e marim a gjë si një traumë. Dhe këto traumat gjithashtu ndikojnë në të gjithë sferat, posaçërisht në sferën e biznisit, posaçërisht në sferën si lider ose si print. Dhe këta tri gjëra e bën dokumentar si një me një famë botërore, se është e incizuar aqë realt, me emocione të realta dhe me përgjigje të realta kure kje një ekspert në mes mashkullit dhe femnës dhe va pyetën pyqe që zdëshirojnë të përgjigjen. Dhe ajo është se njëherë ju filoni punën me njëri nga partnerë dhe pastaj me tjetrin, pastaj bashkë dy zoni duke i ballafaquar me të vërtetën, derisa vinë ata në një pikë që ta thuan hapur të vërtetën. Korrekt. Kurazhi në çdo njeri është në nivele të ndryshme. Si zakonisht kur punoj me partnerat, punoj me të dy partnerat veçës. Dhe vjen një kohë kur ata i bashkojnë me një sesion. Toni, ajo që imponohet pyetja është, ata arritën që të dhjetë fishojnë biznesin e tyre, por humbën njëri tjetrin mund thuhet kështu? Ose e duan në formën që ata vërtet e duan njëri tjetrin? Korrekt, korrekt. Kanë pas tepër të vështira gjatë kësaj rrugës, dhe duhet të ballafaqohen me shumë rena dhe me shumë friga në vetë vete dhe me njerëzit në të cilën ata jetojnë. Por gjithmonë kam besuar dhe besoj se njeriu kur është i realt, edhepse të dhemt në moment, po në kohë të gjatë ajo len një dashuri të sinqertë. Se kur njeriu e flet të lartë të realtën, edhepse vlerat tona mundet të kenë një kundërshtim të ati momentit, por zemra jon gjithmonë ka dashuri. Dhe unë besoj në dashuri dhe besoj se nëse dy njerëz në vetvete nuk e ndjejnë më atë dashuri dhe me të gjitha masat, me të gjitha sesionet, ata nuk mund bin me një moment që ata bashkohen, më mirë është që prindët të ndahen, që fëmijët mos të kenë pasojat. Për shkak se prindi si zakonisht nuk mendon se me sjelljen e vete ata e ndikojnë fëmijën, që fëmiu kur të rritet ata do të pasojnë njëtën gjë që e kanë bërë prindët. Refleksioni dhimbshëm, pikëllimin që ne munduemi ta mbulojmë duke qenë të heshtur në tryezën e ngrënjes në sallon, duke reflektuar një sjellje të qetë, por mungesa e dashurisë, thoni se kjo ka pasoja të veta? Korrekt. Edhe atëherë kur nuk ka goditje, dhimbje shpirtërore, goditja shpirtërore është më e fuqishme? Çdo dhimbje e ka fuqinë në vetvete. Dhe nuk i krahasoj për shkak se në çdo njeri, në mënyrën në të cilën njeriu e ka atë eksperiencën e dhimbjes, është ndryshe. Për shembull, një njeri mund të dhimbe kur vdiq nëna dhe mund tash më vdiq nëna. Por një njeri tjetër mund të dhimbe fëmia më tepër. Dhe me thonë, dhimbjet janë nuk mund të krasohen dhimbjet për njëriu, se njëriu një dhimbjet vogël, atë mund të ketë një eksperiencë shumë të madhe dhe mund të shkone në depresion dhe mund të shkone të humbe jetën dhe shkone në alkohol ose drogë ose s'ka lidhje. Dhe kalojmë tek pjesa që ka më shumë interes.
si arritën ata që të dhjetëfishojnë biznesin e tyre, pa llogaritur sukseset dhe para që vijnë nga filmi tani? Gjë e parë që bëjnë në çdo biznes, kur lideret e biznesit më thirin të bëjnë një konsultim, ka një ditë që i konsultoj. Dhe kur fillon konsultimi, kam një tabel dhe filloj të parashtroj pyetjet liderave dhe menaxherave kryesor të biznesit. Në si cilën pjesë të biznesit, problemin e parë bëjnë se ku është biznesi në këtë moment, dhe cilat sfida dhe cilat probleme të biznesit çdo njeri në biznesi ka. Dhe për më pak se një vit ju arritët që ata 10 fishojnë biznesin e tyre? 2 vjet. Për 2 vite, nga 1 milion në 10 milion? Po. Pa llogaritur, dhe më thamë para që... Pa llogaritur gjera që i këna bë tashme biznisat tjera. Se ata tash janë edhe partnerat të biznisit tem, përshkak se ata investuan në Livin Majlushën dokumentarësi, dhe tash janë duke bë biznisat të ndryshme me klientet e mi që i kam privat. Letë ndalemi prak edhe tek manifestimet dhe tek ajo që ju reflektoni si shtytje. Thoni, njeriu është i programuar si një bombë atomike, vetëm se i duhet ta gjej atë influencën për ta bërë të shpërthej, për ta bërë që ai të reflektoj. Çdo njeri ka një energji që nëse aktivizohet, ata mund të korin suksesit që i dëshirojnë në jetën e vete. Problemi është se njeriu në troje tona, si zakonisht, investojnë në darsma, investojnë në cigare, në vetura, në gjera që nuk kanë vlerë të gjatë. Njëri ju që dëshiron të kore sukses, investon për stepërmi në edukatën e mendjes. Mendje është qëllësi suksesit në të mbotë. Këte e kanë thanë të gjithë psikologët, e kanë thanë të gjithë shkencëtarët, dhe të gjithë njerëzit e sukseshëm e dinë se sa është e domosdoshme në çdo ditë të ushqejmë mendën. Dhe në përgjithësi, kur vinë në Macedoni, çdo njeri më thotë se s'ka para, për në çdo tavolinë ka 10 paqeta cigare, çdo ditë. iPhone 7. iPhone 7, ose vetura, ose shpia, ose... Dhe nga në tjetër s'ka punë. Tesha. Pyetja që imponohet tani për momentin, sidomos për gjeneratat më të vjetra, por edhe ata të cilët kanë biznes, që thonë se është një format krize, Maqedonia kalon në një proces tranzicioni pak sa më të zgjatur, dhe biznesi të më thëmë pëson goditje. Ju thoni se këtu ma di mund të bëhen parat shumë më shumë. Shumë një. Për mua paraja është një dy që gjen në vetë vete atë gjë që e duron dhe e dashuron me shpirt dhe e bën punën me shpirt, paraja të vinë automatikisht. Dhe me thonë, edhe pse Macedonia është në një tranzicion që shofim, kushtet në Macedonia janë të volishme që njerëzit që e kam bizniset e vete, ata mund të zhvillojnë biznisa internacionale. Dhe me thonë, me zhvillimin e teknologjis, me zhvillimin e internetit, ne i kena mundësit që prej në shpi të fitosh para. Problemi e shofën në përgjithsin popullin tonë... Le të kujtëm shikuesit se Jeton Selimi është një ekspert i informatikës, ka magjistruar në lëhmin e informatikës, ka studiuar shkollën e mesme të informatikës, e ka bërë këtu në Makedoni, dhe ka hequr dorë nga gjithë këto, ose le të themi para të sigurta me qindra mijë funta brenda vitit për të menaxhuar aspektin informatik të kompanive më të mëdha dhe ka marrur një detyrë kritikisht tjetër. Do të thënë, si ishte ekspert i sjelljes dhe psikologjisë së biznesit. Korrekt. Gjatë pse? Sjell kjo më shumë para, sjell më shumë sukses? Nuk ishte puna e parave. Nuk jam duke shkuar ndaj rrugës të parave. Jam duke shkuar në emision shpirtëror dhe zemror që të inspiroj jetat e 1 bilion njerëzve në botë. Se besoj çdo njeri me diturinë që Zoti na ka dhënë të gjithë neve. Nëse kjo dituri aktivizohet në çdo njeri ka aftësitë që nëse këto aftësi shfrytëzohen, njeriu bëhet i suksesshëm. Si shofi, kur vinë në Macedoni, njeriu dëshiron të punon e pak dhe të ketë shumë, ose dëshirojnë suksesin të kjerën se një tekst, të lëshoj tekstin dhe këthejt me dhe njëherë.
nuk duan ta bëjnë punën. Njerëzit që zgjoheni? Un si zakonisht punoj 18 orë ditë në ditë. Po, duhet t'ua shpjegoj të tjerëve. Si zakonisht edhe sot jam duke punuar 18 orë në ditë. Flej 4 deri 5 orë dhe njerëzit çuditen si e kam këtë energji. Un besoj se kur mendja edukohet dhe kur mendja qetësohet, zemra dhe ajo drita e zemrës e jon e ndryshon hapsirën në të cilën ti jeton dhe me njerëzit që je duke punuar. Dhe nëse ke punuar në vetvete dhe ke mësuar një gjë që të bën një ekspert në pamarparsisht në cilën sfidë të jetës je ekspert, dhe kur ti me tan zemër shkon një njerëzit dhe ja kryen një problem që e ka jetësor, dhe i gjen një ja zgjedh problemin. Njëri të falemendrojt dhe të paguan për atë send. Dhe besoj se gjdo njëri në jetë dhe të paguat për atë punë që e bëjnë. Po kena dhe një problem në Macedoni, të ashtë për shkak se internet, ndë anë negative e informatikës. Të ne nuk e kanë edukatën ose eksperiencën të kryon një produkt ose një zgjedhje të probleme që i duhet në përëndim, por dëshirojnë të paguen si në përëndim. Dhe me thonë, ajo nuk është një balancë. Njëriu në troje tona duhet të shqyqone se me standarde tona ata duhet të paguen. Dhe ne nuk kena në shtet një standard të bakesave. Shteti si shtet nuk e ka kryo atë funksionin e shtetit që të qmimet e produkteve të ndryshme në shtet të jenë një pages. Se ata sot dëshirojnë të kemë për shembu lidhje me një entrepreneur ose me një biznismen të sukseshëm jashtë dhe të kryojnë një pun këtu, por dëshirojnë të paguajnë një gjë që ne ke ka atë vlerë. Se një biznesmen jashtë do të shkonë në tanë botën, për shembull në Indi, dhe mund të bëjë 100 herë më lirë se në Maqedoni. Dhe kam pas këtë raste dhe vetë, kur rreth punat e informatika dhe më dyshin disa gjëra të më bëhen. Pyta 3-4 firma të Maqedonisë se dëshiroja t'ja aparat një njeriut në Maqedoni që të mund të ngrene vetë vetën, të ngrene familjen, të edukoni fëmijën, edhe të krijojmë që të mund të bëj më tepër klienta. Po kur i krahasuam të gjitha gjërat, më erdhi më lirë në Indi. Dhe ju, do më thanë, dhe faqen dhe gjithë që ka biznesin, u menagjojnë, do më thanë, kompanit nga India, ndërkohë që veproni dhe funksiononi në Londër. Do të nëllim edhe pak të këto forma e funksionimit këtu në Macedoni. Jemi në festën e nëntori dhe ju rastisht e theksoj i vë theksin në këta kohë, sepse njerëzit thuan, hej, për pare ka pasur bushtetas që e kanë dashur vendin dhe kanë bërë sakrifica. Thua, ju mongon kjo gjë politikanëve tonë, apo thjesht nuk arin të gjenë vetën, atë të duhurën, për të ndihmuar, për të bëtë mira për qytetarët e Macedonisë? Besoj se gjdo njeri në vetë vetë beson se bën një të mirë. Posa qërish politikanët... Pra do të gjithit përësitur pra liderat politikanët. Korekt, posa qërish liderat tonë. Një gjë që në mungon në poplin tonë është një gjuhë e përbashkët. Se jena te për të ndam nga ana e ideologjisë dhe nga ana e një vizionit ku shqiptare duhet të jenë 5 vit, 10 vit, 20 vit, 50 vit. Dhe unë jam i quditëm si për shembu liderat tonë nuk marin ekspertat si që mund jashtë duke i këshiluar liderat evropian, liderat amerikan dhe liderat angles që të mund të kje një drejtim dhe një vizion që të mund të bashkohet dhe të bashkohet gjuha dhe të bashkohet vizioni i shqiptarve në këtë moment ose i Macedonisë. Këta gjë besoj se çdo lider... Kur flasim, do me thamë për lidera dhe shqiptarat, ju vesh më jeni, si thuat, ekspert të politikanëve dhe të... Gjithashtu, korekt. Strukturave të larta... Të shtetit. Të shtetit në Shqipëri, por jo këtu në Maqedoni, jo të gjithë shqiptarat janë njëjtë. Në këtë drejtim, besoni në potencialin që kanë qytetarë shqiptarë këtu në Maqedoni? 100%. Besoj në potencialin jo vetë të shqiptare, besoj në potencialin e njëriut, se misioni im është të zgjoj këtë potencial në 1 bilion njërës. Dhe besoj se gjdo njëri nëse rethina kryohet, nëse njëriu i jepet një dashuri, dhe nëse njëriu i jepet kushtet, dhe njëriu i jepet edukata, dhe njëriu i jepet trajnuesit dhe edukator të mirë,
ai njeriu mund të zhvillohet në lider shumë të mirë për atë vend. Lider të shtetit, lider të politikës, lider të biznesit, ose në funksionet e ndryshme që shtetit I duhet dhe tokës I duhet. Garancë më e mirë është puna dhe klientët tuaj që keni patur në këtë drejtim. Toni, në shohë se jemi nga fundi e emisioni, që e do të kishë përësitur, do më thënë, shikuesit e më të vëdyshit. Pas me që filmi dokumentar do të emetohet pasi të kaloj filtra, do më thënë, dhe të vjen të gjitha ato medalje në për festivalet e ndryshme ndërkombëtare, atëherë do tjetë I hapur ose do transmetohet edhe në mediat për të mundur që ta shohin, qërë do të kishit përësitur? Klientët u juaj I përësisni, do me thënë, duke ju paguar me mira funta ose dolarë orët, për më të vëdyshin të gjithë shikuesin 2 minuta një nga ata, le themi, përësit më të spikatura për të gjetur njëri u vetë vetën? Gjdo njëri ka ëndër, dhe gjdo njëri dëshiron diçka. Dhe çdo njeri beson diçka, dhe çdo njeri vlerëson diçka, dhe çdo njeri dëshiron të krijonë diçka, dhe çdo njeri dëshiron të arrijë diçka. Besoj se çdo shikues mundet pas kësaj emisioni të marrë një fletore ose laptopin dhe të fillojnë të përgjigjen këta pyetje dhe dëshira që I thash. Dhe të fillojnë të krijojnë një vizion sefte për vetveten, se ne nuk mund të ndihmojnë një njeriu tjetër pa me ndihmuar vetveten. Kur njeriu e ngrin vetveten dhe i zgjedhën problemet mendore, shpirtërore, emocionale, familjare, biznesit dhe të financeve, të ati e në një pozitë që mund të këshilojsh një njeri tjetër, se atë këshilë që vinë për një njeriu që I ka kryua këta sende, ti vinë më tepër e beson, se sa një njeri që për shembu, këtu I shofë shumë njerës flasin fjalë të bukra, por veprat nuk I kanë. Dhe me thonë të gjithë e dinë se cigarja për shembu është dëmë, por tash në rastin e vdekjes nënës, jam në dhomë me 50 njerës edhe 50 njerës pin duhan dhe kje 10 fmi të vogël që janë aty në dhomë me duhan dhe asë një nuk e ka vedhien, ti thot e vetë vetës, nuk duhem në pin duhan kur kena fmi. Dhe me thonë, këta gjëja kena gjdo njëri mund të në vetë vetët të parashroje pyqen se ku ata nuk janë vepra, besimi dhe vlerat të përputha dhe të fillojnë të korrigjojnë këtë asende. Dhe të kryojnë një vizion për vetë vetën që nëse ai njeriu e krijon vizion. Po flasim për vizion, le ta qartësojm, sepse atë të paktën unë si kisha për vete të qartë. Vizioni nuk është ajo se si duam të shohim gjërat rreth nesh, po vetveten, duke fokusuar gjërat tek personaliteti yt. Madje duke hequr edhe ata që I duam më shumë ti, fëmijët, bashkëshortin, njerëzit e rrotull në familje. Si zakonisht ne jena të programuam të duam çdo gjë jashtë vetvetes. Po edhe në Kur'an, edhe në librat shenjtor, në anëmban botën, tregon se bota jonë e mbrenqme e kryon botën e jashtme. Dhe si ne perceptojmë botën e jashtme. Pra ndaj është e domosdoshme që çdo njeri, çdo fmi, çdo njeri në shkollë të jetë të kena lajm të posaçme për këto sende. Se tash kanë filluar edhe të jap trajnime në fakultetet ma të famshëm në Londër, që janë të MBS, që të mësoj metodën që e kam zhvilluar psikologjike në tam botën, që i jep një rrug njeriut që tet sferat e jetës t'i kryone në balanse, të kryone vizion për tet sferat e jetës së vetë vetës. Për shkak se gjdo print, nëse fmiu e kryon këtë në vetë vete dhe kryon një sukses sefte familjar, shkolor, ose në rrethin ton, ose botëror në shembulin tim, prindi dhe te për I gëzuar për atësen. Për problemi e shofe dhe të nese, kina kryo një varsi shumë të madhe mes fmive dhe prindrëve. Por gjithashtu e kena këtë një kuptim se shteti nuk nga mungëson, qitri nuk nga mungëson, dhe duke pa në vetë vetën zgjedhjet e problemeve të jetës tonë, jash vetë vetës, ne nuk mund shkojmë një hapë për para. Dhe me thënë njëriu që dëshiron të gjithë shikuesit që e shofin këtë emision, se pare duhet të në vetë vete të fillojnë dhe të japin përgjigje këtyre sendeve që I përmenda dhe të fillojnë të kryojnë një drejtim të jetës vete.
dhe në atë drejtim do të kesh sfida, dhe ata tregoj dhe çdo njeri në botë ka, posaçërisht njerëzit e suksesshëm. Sfiduese varet për kënd si është, mirë po me gjithë atë, njerëzit e rëndom, ose të pak të nduke filluar nga vetja, është sfiduese jo 1 milion, se si mund t'i bësh 10 milion, sepse ndoshta është pak se e vështirë që ta imaginoj atë shifër, po ndoshta 10.000 euro në 100.000 euro. Kjo gjë thua është e mundur, a? Njëri duhet nisë sërte me 10 euro, 10 euro, 100 euro. Ju thoni se mjaftojnë edhe më pak, a? Jo, nuk e thasha. Qka thash se, për shembull, nëse ne japim vetë vetës një limit që është e parë syeshme në vetë vete. Për shembull, shumica njerëzve i dëshirojnë 10.000 euro, për 10.000 euro duhet të ndihmosh 10.000 njerëz. Okay? Se nëse ti ke një gjë, një produkt që mund të ndihmonë 10.000 njerëzve, ata 10.000 njerëz do të japin nga 1 euro, ti do të kryesh 10.000 euro. Të ne dëshiron një njëri të kryonë një shërbim dhe të kjetë 10.000 euro me njëherë. Edhe kjo është problemi se njëri nuk i din ligjet natyrore, nuk i din se si ligjet natyrore të zbatojnë në jetën e përdiqme. Dhe prandaj duhet një ekspert i cili do të fokuson atë drejtim. Faleminderit shumë pra, Toni, që ishe pjesë këtij emisioni, duke uruar suksese edhe më të mëdha. Ndërkohë që na mbeti peng pyetja, sepse nuk duhet pyetur, sa para keni arritur që të futni në kondo nga filmi dokumentar? Ata ende nuk do t'i dim, derisa të kryen të gjitha detyrat e filmave festival në Aneban Votën, dhe filmat festivali në kanë thirë tash në Hollywood, në mars do t'jem me klientet e mi do t'jena në Hollywood, për shkak se shpërblimi që e kina fituar, gjithashtu në kanë thirë në New York, dhe ka filma festivale të ndryshme në Evropë, dhe në Azi, dhe në Australi. Suksesa! Faleminderit shumë! Faleminderit! Ndërkohë që juve telespektatorë të dëruar, ju faleminderit për kujdesin!